Doktor, kam dhimbje në trup, çfarë më sugjeron? Okej, do i sugjeroj të njëjtën gjë që kam sugjeruar për maman time që ka shpëtuar nga një dhimbje e tmerrshme në gjunjë. Mami im vuante nga artriti. Artriti është një proces që krijon inflamacion në trup dhe zakonisht kur keni dhimbje në trup, në shpatull, në kurriz, në gjunjë, në këmbë, në dorë, në kyçe të trupit, çdo vend të trupit, në muskulin tuaj. Kur keni dhimbje, zakonisht dhimbja krijohet nga inflamacioni. Në qoftë se dëshironi diçka që është 100% natural, bio, që lufton kundër inflamacionit, që është e mbështetur nga shkenca, aprovuar nga mjek, krijuar në Amerikë me cilësinë maksimale, si është ai burri që thot, me dokumenta, cilësinë maksimale, ju sugjeroj vitaminën numër 5. Kjo vitamina porositet shumë kollaj për çdo vend kudo që jetoni në botë. Itali, Angli, Shqipëri, Gjermani, Amerikë, Kanada, Australi, porositet direkt nga linku www.physiciansgarden.com. Kjo ju ndihmon për të ulur inflamacionin dhe dhimbje në muskuj, kyçet, kockat, kurrizin, çdo vend të trupit ku mundet të keni inflamacion, vitamina numër 5 me cilësinë maksimale mundet të ndihmojë dhe ju ashtu siç ka ndihmuar dhe mamin tim. Tani që mami ecën totalisht pa dhimbje në gjunjë, siç e kishte më përpara, tani ka filluar edhe ushtrime dhe ka humbur peshë dhe është më e kënaqur që është ndjerë në gjithë jetën të saj. Ju dua shumë, porositet për kudo rreth botës direkt nga linku www.physiciansgarden.com. Ju përshëndes nga ky vend i bukur këtu. Kush e gjen ma shkruani në koment ku jam këtu sot. Ciao.